servile. Ule si dhe muat. Je bërë si pikë pyetje se ato gocat janë mbaj trupin kështu. Drejto. Mua rri mirë. Mos u bëj si pikë pyetje. Ka i vetë janë qef, si me këmë ato. Jo, marti e me të fik. Kuça. O, çiçi. Muça. Çuçi. A muçi? Çuçi çaçi çaçi çuçi. Çaçi. Çuçi. Ik shpirti fligjum. Muça. Mos harro të parësh biberonin. Anash, se në mes të zë. Që si bërë sërë të qeshë? Qa është e? E iko i këti të qanti. Në ata e dhe. Me jush. Si të moj? E bëm provën që ta vërtetosh? Po. Okej. Nese do bëjmë një kërkesë këtë doma kuqa. Qëfar kërkesë? Një kërkesë. Unë do të kërjo nga mundja ime një kërkesë. Për këtë nga anë a sajtë? Hë? Ajo tha më jepë zëmë... Po pa me vërtetu këtë që më donë mu. Po pa me vërtetu këta. Oke. Mu për të bëj një provë. Dhe do shikoj se sa bukur do t'ala është ti pastaj. Ka jo prova. Oke. Unë epizodit për kërkaj. Besa besës ta japë. Unë sytë qik të burit këtu. Unë epizodit për kërkaj. Nëse e përbalon të atë e provën, dhe në bravo qovë që nga thema për ty. Ajtë mni. Po nuk e përbalon të atë se nuk ta toleron këtë. Nga, një sekund. Unë e li pa provën për Alloj, që Alloj më adha më fuqinë edhe në me vazhdu që ka du. Po ti nuk jalla. Shiko ku e lutet, të nuk je zët. Ta jep dikoj që të realizojë ndën tënde. Po nuk je ti zët. Zëti? Ku i kërkon diçka? O, zëti banë që dira i zoi. Zëtin ashti nuk ta jep provën, ashtu po ta jep provën me vazhdu me këtë person. Dhe unë du të realizojë që ta sprovoj provën tënde. Po jo, nuk i nevoj ti ma kesh përdorë, se ma provoj ti mu provën. Nuk ta kesh përdorë farë, sinqerisht. Jo, jo, nuk ta kesh përdorë. Ore, ti po shi është mas ti se lojës po bëndi. Ike dhe një rajde prap. La nuk po bëndi. Ike dhe një rajde prap. Ike dhe një rajde prap. Rina dy dit, meru na dy dit me mosharakun, pasaj kalu të gjithë. Kalu të gjithë. Kalu të gjithë do kaloju, pëse qa. Kalu të gjithë. Ajde ik tani, ha. Ajde se më shë kupë. Ajde qa. Këra për dalë po dalem. Kësë kam dalë nga në e blanë nuk dalë. Për zotin. Ale Andrësha, pra. O, fatë mirë. Ashtë Puna është... Po dalim po dalej ma shumë të që kanë arda, nisa ne që kemi të bojë. Pinë që këmë është të ta. Dhe bi do të më bashku me të mundë. Sa gëre, në? Pet. Uj? Kuri. Në atë të të muaj i bëgë ulaj e tiru. Si? Ja, ulaj. Po zi ben këtu të të muaj... Se kurit lartë. Po shkë 7:24 orës gjumë. Fresh një origjës, të rego mirë si i ma mirë e tje se sa këdo. Kushta. Papa. Po mirë. Të e është mirë. Po të thëmë unë. Qëmën. 2 venë, 313.500. 2 venë. 313 është të ranë. Po me. Edhe 500. E kam bërë të ali. Ka dhe 500. Ka dhe 500, 313? Po. Sa vetë a ishin 500? Jo, mërë burë, që të uatë. Në kam qenë vënë 4 që të uatë. Po mëse kam qenë Kam qenë dhënë 4 se beti 4 ti. Qa viti? 313 është tiranë. Po ka ikë tronë një shoqë. Me nëllë kam dalë. Ka ikë tronë. Ja, bërë 313 me gjithë. Po për që që e vla? Ha? Nesër e kam unë thaj, që të thaj. A zë për që të thaj? Vla, nesër që aure thaj. Mu kapu, mu kapu. Jo, vla, këtë e gjusë. Nesër ndarë këtë e gjusë. E, këtë e gjusë nesër. Si me gjithë banonës, po këtë. E ka fjallë me një banoj që të apër shti live-in edhe një banoj me një kushtë do me arte. Atje kemi ligjet e Italis, do zdo. Kur i ti në Itali? Një, ja. Shqipërin, atë vim po. Po për qaj që e se së të mora vesh? Për që të vini basti nesë? A qenë ropim me tren në Itali. A qenë? Aha. Për që të vini basti nesë? E së shumë pak e ma. Po e dim do jetë me futje. Shumë pak e ma. Do jetë me specë.